Më shumë se qindra mijëra njerëz në Amerikë dhe Evropë e kanë provuar dhe kanë rezultate të shkëlqyera. Kurrë nuk mund të imagjinoja se humbja e peshës do të jetë kaq e lehtë. Jo vetëm që pastron trupin, por dhe ul peshën shpejt dhe lehtë. Vërtet humbisni peshë, sepse pastroni organizmin. Fuqia e artiçokës arrihet me një përqindje të veçantë të gjetur në zemrën e bimës, e cila 100% në mënyrë natyrore pastron organizmin tuaj, shpejton djegien e yndyrave dhe me këtë ndihmon të eliminohet mbajtja e lëngjeve. Paramendoni të humbisni 2 kg në javë. E dini, kjo është e mahnitshme. Kurrë nuk mund të imagjinoja se humbja e peshës do të jetë kaq e lehtë. Alcachofa de Laon, sistemi më i shpejtë dhe më i mirë për pastrimin e organizmit dhe humbjen e peshës. Po, Alcachofa de Laon, i vetmi produkt nga zemra e artiçokës, i cili ka treguar se është mënyra më e shpejtë dhe më efikase për pastrimin e organizmit nga yndyrat dhe humbje të peshës. Nuk vura re kur fillova të shtoj në peshë, dalim jashtë për të ngrënë dreka, darka, ushqime të shpejta për mëngjes sepse nuk kemi kohë. Kështu fillova, duhet të marrësh vetëm një shishe në mëngjes, mund të hash gjithçka dhe javën e parë humba 4 kg. Falë përbërësve të rëndësishme nga zemra e artiçokës e bën këtë produkt unik. Kjo përshpejton shkrirjen e yndyrave, rrit ndjenjën e ngopjes dhe përmban shumë fije dietike. Me zero kalori bëhet zgjidhja më e mirë të pastrohet organizmi dhe të reduktohet pesha. Vetëm me një shishe në ditë do të keni formë më të mirë. Alcachofa de Laon, pastruesi i vetëm i yndyrave, direkt nga zemra e artiçokës. Ceci Terrazas, pesha e matur 70 kg. Për zvoglim të peshës, ajo zgjodhi dietë me grape. Nuk besoj në formulat magjike, për mua vetëm dieta është sukses. Pas 15 ditësh nga dieta e Ceca Terezas, nuk pam asnjë ndryshim peshe. Ndërkohë, Ana Marie Barahona, me peshë të matur prej 60 kg, do përdor vetëm Alcachofa de Laon me zemrën e artiçokës vetëm një herë në ditë. Marie reduktoi peshën nga 65 kg në 63 për 7 ditë dhe për 10 ditë humbi 4 kg. Deri në fund të provës tonë, ajo gjithsej humbi 9 kg për vetëm 15 ditë. Djersit dhe rrobat nuk më nxën. Këto janë rezultate reale që mund t'i arrinim me pirjen e një shisheje në ditë të Alcachofa de Laon. Marie reduktoi peshën nga 65 kg në 63 për 7 ditë dhe për 10 ditë humbi 4 kg. Deri në fund të provës tonë, ajo gjithsej humbi 9 kg për vetëm 15 ditë. Ndërkohë, pas 15 ditësh nga dieta e Ceca Terezas, nuk pam asnjë ndryshim peshe. Prova e parë ishte bindëse dhe gjithashtu mund t'i shihni rezultatet në shembullin e duhur. Shikoni sa mirë duket. Shikoni, këto janë xhinset e mia para 20 ditësh. Ndjehem shumë mirë. Alcachofa de Laon, produkti vetëm që ka fuqinë e zemrës së artiçokës. Dhe tani është koha të dërgojmë linjën te doktori Luis Angel, drejtori i Institutit për Kërkim dhe Zhvillim Alcachofa. Ju faleminderit. Ja, jemi gati të vazhdojmë me fazën e dytë të provës tonë. Ta fillojmë terapinë me matje, si thua? Mundet. Të shkojmë tek peshorja? Mirë Alicia, të fillojmë terapinë tënde me Alcachofa de Laon. Mundet? Dhe do t'i shohim rezultatet për një javë. Ju faleminderit shumë. Përshëndetje Alicia, si je? Gati të shohim rezultatin? Po. Mirë, hip. Shiko sa kilogram ke humbur. Oh, po kjo është e mrekullueshme. Je emocionuar? Po, shumë. Mirë, urime, tani të matim dimensionet tuaja. Oh, je zvogluar për 10 cm. Jam shumë e lumtur, nuk më besohet. Ke humbur kaq shumë dhe a ndjehesh mirë në rrobat e tua? Oh, po sigurisht, tani mirë më rrin. Dhe akoma më mirë mund të vazhdosh të humbasësh kilogram. Shumë mirë të rrin, vetëm kështu vazhdo Alicia, është e përkryer. Po sigurisht. Vutë re çfarë rezultate mund të arrini me Alcachofa de Laon. Nëse dhe ju dëshironi të pastroni organizmin dhe të liroheni nga yndyrnat e tepërta rreth belit dhe të zvogloni numrin e veshjes pa përpjekje, kushtoni vëmendje. Nëse telefononi menjëherë, do fitoni 7 shishe për një javë tretman me çmimin e pabesueshëm që shihni në ekran. Mund të humbisni dhe 5 kg për një javë, por duhet ta provoni që të bindeni. Do pastroni organizmin nga yndyrat e depozituara dhe me këtë do humbisni dhe peshë. Do jeni më të shëndetshëm dhe më të lumtur me trupin tuaj. Por prisni, sepse kemi një ofertë dhe më të mirë, sepse dim që motra juaj, bashkëshorti juaj ose ndonjë i afërm tjetër gjithashtu duan të dobësohen. Ne do t'ju japim dhe 7 shishe falas. Pikërisht kështu, 14 shishe për 14 ditë me të njëjtin çmim. Kjo është ofertë e vetme që nuk duhet ta humbisni. Fitoni cilësi për paratë tuaja, tregoni trupin tuaj të ri, humbisni 3, 5 ose 10 kg, sepse tani me Alcachofa de Laon do pastroni trupin tuaj dhe do humbisni në peshë prej shishes së parë. Shfrytëzoni këtë ofertë të pabesueshme dhe na telefononi menjëherë.